Kjera Tito zgjohet me një mesazh shumë prekës nga një vajzë e cila shpreh mirënjohjen e saj për moderatore dhe bashkëshortin e Luiz Elit. Mirëmëngjesi, dua t'ju përshëndes të gjithë. Komenti i saj ka qenë mjaft i ndjerë në rrjetet sociale, teksa shkon një mesazh për vajzat e ekranit, por pa diskutim për ato që më tepër i ka patur hidhur, siç është Kjera Tito, e cila e frymëzon dhe jep forcë për të ecur përpara edhe pas gjendjes që ajo ka kaluar. Kjara është ndër të vetmet personazhe publike që mundohet i kthejë përgjigje her pas here fansave të saj kur i shkruajnë dhe prandaj ajo e di shumë mirë problemet dhe hallin që kanë patur. Më gjendur pranë jo si një personazh i showbizit shqiptar, një personazh ekrani, por si një person mjaft i thjeshtë me një zemër shumë të madhe. Ka patur një stres të papartë dhe njerëzit që e dini më thoshin mos hak të hiq dorë nga kjo, duhet vetëm të ecësh, bëj palestër. Pra gjëra të cilat mua më ndihmonin të isha mirë. Ajo ka një shpirt luftarak dhe një vajzë mjaft e brisht nga brenda. E falenderoj pa diskutim për durimin dhe për të gjitha të qetësinë që e karakterizon Kjarën.